partia politike ekziston. Ne kemi strukturat, kemi organizimin, kemi njerëzit, kemi programin, që sapo e kemi shpallur, ndaj ajo që diskutohet, është emri. Duke çuar rekursin në gjykatë lartë, ne edhe një herë ju themi jo vetëm demokratëve, por edhe shqiptarëve që nuk mund të pranojmë padrejtësinë. Nuk mund të pranojmë që padrejtësia të bëhet normë në këtë vend. Dhe sigurisht urojmë që programi ynë, struktura jonë që është tërësisht gati, madje ka filluar punën për fushatën e ardhshme, t'ju paraqitet shqiptarëve si alternativë me logon dhe vulën e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Por nëse pazari dhe konspiracioni jo thjesht kundër demokratëve, po kundër shqiptarëve, do ta pamundsoj këtë, pa diskutim demokratët euroatlantik do të jenë zgjedhje, programi, alternativa dhe lista e kandidatëve tanë nuk do t'i mohohet shqiptarëve. Ne nuk do të presim asnjë sekond dhe nuk po presim asnjë sekond sepse ne do ta kalojmë gjithë të kohë duke shpalosur këtë alternativë pranë qytetarëve të Vlorës, pranë grupeve të interesit, pranë sipërmarrjes, pranë përfaqësuesve të fermerëve, të profesioneve të lira, të medias, të përndjekurve, të pronarëve, të rinisë, të pensionistëve, pra nuk presim asnjë ditë, vazhdojmë punën tonë. Shqipëria ka nevojë për këtë alternativë, Shqipëria meriton më shumë dhe ne jemi të vendosur mos t'ia privojmë, sikundër të hedhim poshtë çdo skenar që shqiptarët të mbyllë në ekuacionin e të vjetrës, kryeministin apo ish-kryeministin. Kjo nuk është zgjidhja për shqiptarët, zgjidhja është alternativa që ne përfaqësojmë e demokratëve euroatlantik me gjithë pjesët e programit që janë bërë publike dhe ne do të diskutojmë ditë pas dite deri ditën e zgjedhjeve me qytetarët.